A fost çka po foli, s'kesh të fol me ti. Po s'kesh të fol me ti, çapo ndërhin ti. Çapo ndërhim u konta ti, çapo të kcen. Jo pra, e po jo pra, po mos rri mirë kur flet. Po rri, unë ç'i çdo jo, jo ti ç'i çdo, unë ç'i çdo rri, jo ti. Ku ka debat, ka dashuri. Po e fara dashuri, jo më dashuri, për debate, për dashuri. Ti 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 se me këtë merrem unë. Dashuri, unë të kallëzova, o gzim. A të kallëzova unë diçka? Nuk e kam për Marijan. Shumë shkurt i rrash. Ati debat, kjo s'po debaton, e kishtë dikusht tjetë që po debaton, se Maria e kanë të rezit vetë. A ta thash unë diçka? Po barë, që ti unë e di shumë mirë që sy të rrejnë. Unë e di shumë mirë, ti dojnë femër që... A unë për ti mu i me thonë të rrejnë sy. Po mirë, unë të ashtu, nuk e qofë, unë e kam shoqe këta, kështu që unë do të qofë ty edhe këta. Deri djevë shumë dhe Elhamën të dua, hajde... Elhamën e dua, ka më në gjohë, okej. A më për deri sa e do pëse i shko më brapa se... Më përqenë të duke pasë, po. Saj, për diti që unë se kam bolloj me këte. A, për shikon, shikon, do të flasës në jërë për argumenta. A, do me thonë ki bolloj, nështë të bolloj me tjetër në loj. Jo, jo, kam bolloj me këte, me nëzirë dikët tjetër, me nëzirë dikët tjetër. Përdej sa mund me bo loj shumë kjo të kishdo në afimitet, unë kam pas pëlqim, shive të thëmun. Unë pata pëlqim, ja kam shpjegu 2, 3, 4, 5, 6, 7, pashis ma këtheu, me mu është tani u vetë shoqe. Kaq, unë nuk vazhdoj unë përshimu. Bam, bam, bëj, veçun, bëj edhe kjo mësboj. E di që iso është loj, se loj e ndryshe këtë. Loj e pata këshu, në shakapo. Unë e pata i gjo përshimu që ja kisha pëlqim, edhe ja thash qan djeva, ja thash direkt. Zdita maj përshem për mene, o bëm pëm. Për Elhamën, unë kam 20 e gjysë që veç e ndjek në për TikTok, në për këto dhe. Edhe kur dalë jashtë dhe dishkuj, dhe flasë prap, e gjithë, dhe për. Ujtë, në atë. Se veni iftari s'kina u. Këte e kam shkoj. Si të gënjen është shumë i fatë. Si të gënjen, më sëja. Për këtë qëmi vdek zgënjen. Se unë e tash, që se i shkon që ashtu që Të gjalli të askush tjetër heq, heq që nuk e egziston asë në list, e lemo me folës e këtë fërë. Eh, ta është, veç mendoje që ja isha këti për shemë dy herë. Nuk e dipë se që patë të kështu se, për jashtë kështu të cikore, në që liva. O cake, ti sa më këndër shuti mu, o cake. A di, vëm duke dikush tjetë më martën, jo cakë. A di su duke shë si analist të cakë, sa vukë duke shë për jo, a di në atë të po për majna, e atë të stola. Po se dëmë të që akumë mirë, dëmë e dhe halos mirë. Qa ftoft, ja? Shumë të kërë. Ta shumë pa që dhe unë vishë, unë të kërëshin. Ha? Ja, se t'lanë.